Po saksisht pra në vitin e 6 jemi të planit të gjithëpërfshirës të tranzicionit, apo më mirë të themi në fazën e dytë, për shkak që planit gjithëpërfshirës i tranzicionit të forcës së sigurisë së Kosovës i hartuar edhe në bashkëpunim me shtetet e bashkuara të Amerikës është ndarë në tri faza. Faza parë ka qenë prej vitit 2019 deri në vitin 2022, ku fokus kryesor faza e parë ka pasur përpilimin e gjithë doktrinës së nevojshme, dokumentacionit të nevojshëm për funksionimin e Ministrisë së Mbrojtjes dhe Forcës së Sigurisë së Kosovës, miratimin e programeve trajnuese të Forcës së Sigurisë së Kosovës, si dhe përpilimin e kërkesave për sistemet armatimit edhe për pajisje të tjera për nevojat e Forcës së Sigurisë së Kosovës. Aktualisht jemi në fazën e dytë të tranzicionit. Ministria e Mbrojtjes po mbështet me të gjitha aspektet Forcën e Sigurisë së Kosovës për arritjen e objektivave të fazës së dytë të tranzicionit, dhe kjo fazë pritet të kulmojë me validimin e tri regjimenteve të këmbësorisë të Forcës së Sigurisë së Kosovës, të cilat më pastaj do të jenë të gatshme për të realizuar detyrën kyçe të tyre, që është mbrojtja e sovranitetit dhe integritetit territorial të vendit tonë, apo më mirë të themi që t'jenë të afta për të realizuar operacione luftarake të fokusuara në mbrojtje, mësymje dhe stabilitet. Pas përfundimit të fazës së dytë të tranzicionit, do të kalohet në fazën e tretë të tranzicionit nga viti 2025, që nënkupton ndërtimin e kapaciteteve të veçanta për Forcën e Sigurisë së Kosovës, e që janë mbështetja luftarake, mbështetja luftarake me shërbime, mbështetja ajrore, si edhe mbrojtja kundërajrore. Pra këto pritet që të zhvillohen në fazën e tretë të tranzicionit. Aktualisht, jemi duke arritur objektivat e parapar në planin gjithëpërfshirës të tranzicionit. Gjatë vitit të kaluar, në kuadër të ushtrimit Defender Europe 23, është validuar regjimenti i parë i këmbësorisë për detyra luftarake. Këtë vit, më saktësisht, gjatë vjeshtës së këtij viti, do të validohet regjimenti i dytë i këmbësorisë për të qenë i aftë për të realizuar detyra luftarake, kurse në vitin 2025, pra vitin e ardhshëm, do të validohet regjimenti i tretë i këmbësorisë për të përmbyllur kështu edhe fazën e dytë të tranzicionit. Normalisht që ne, duke pas mbështetjen e qeverisë së Republikës së Kosovës me rritje buxheti dhe me buxhet shtesë, kemi arritur që shumë nga sistemet armatimit, si edhe pajisjet, t'i prokurojmë qysh në këtë fazë dhe që kanë qenë të planifikuar normalisht që të prokurohen në fazat e mëvonshme, siç është sistemi që tani më është i njohur Bayraktar, i dronëve Bayraktar, por edhe sisteme të ndryshme duke përfshirë mortojat 120 mm-she edhe mitraljerë të ndryshëm që një pjesë të tyre kanë qenë të planifikuara që të blihen në fazën e tretë të tranzicionit, ku do të dojtë të ndërtoheshin kapacitetet e plota ajrore për mbështetje ajrore të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Po bazuar prapë në planin gjithëpërfshirës të tranzicionit, është e paraparë që Forca e Sigurisë së Kosovës të ketë edhe flotën e helikopterëve. Kjo flotë do të vendoset në fazën e tretë të tranzicionit, që nënkupton nga vitit 2025 deri në vitin 2028, ne do të furnizohemi me helikoptert në mënyrë që të kompletojmë edhe këtë aspekt operacional të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Normalisht ne në vazhdimsi me partnerët tonë, në veçanti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jemi duke gjeneruar opsione të blerjes së helikopterëve, dhe këta helikopter do të jenë multifunksional, pra shumë funksional, që përveç detyrave të mbështetjes me transport për trupat tona, do të kenë gjithashtu edhe mundësi që të realizojnë edhe operacionet të evakuimit mjekësor, por edhe operacionet tjera për mbështetjen ushtarake për autoritetet civile. Dihet që Kosova ende nuk ka helikopter, po mendoj institucionet e Republikës së Kosovës nuk kanë, dhe me të vërtet, sidomos pas rasteve të fundit me zjarret malore, ka dalë domosdoshmëri që kjo pajisje të bëhet në kohën e duhur. Dhe normalisht që nuk është vetëm ekskluzivitet i Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe Ministrisë së Mbrojtjes pajisja me helikopter,
helikopterët do të nevojiten sigurisht edhe për agjencinë e menaxhimit të emergjencave apo MPB-n, por edhe për institucionet të tjera, cilat do t'i shfrytëzonin në mbështetje të autoritetëve civile, por edhe për të kryer detyrat në kuadër të misionit të tyre. Mund të them me përgjithësi të plotë që performanca e oficerëve, nën oficerëve dhe ushtarëve tanë, kudo që janë, si në trajnime, si në programe edukimi ushtarak, gjithashtu edhe në ushtrime në për vendet tona partnere, është shumë e lartë. Gjitha vlerësimet që i kemi nga instruktorët, por edhe nga shkollat e ndryshme, e prezentojnë një performancë jashtëzakonisht të lartë të nën oficerëve dhe oficerëve të FSK-s kudo që ndjekin këtu shkollime. Në shumicën e rasteve, oficerët tonë që ndjekin edukim ushtarak në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Mbretërinë e Bashkuar, por edhe në vende tjera, shpallën studentët superior, pra studentët me performancën më të lartë, por edhe në ushtrime, edhe në aktivitete tjera, kjo performancë me të vërtetë është shumë e theksuar. Së fundmi, gjatë vizitës sime në Mbretërinë e Bashkuar në maj të këtij viti, po ta rastin që të vizitoj operacionin Interflex, një operacion që drejtohet nga Mbretëria e Bashkuar dhe ku marrin pjesë 12 shtete partnere, normalisht shumica e tyre të NATO-s, dhe që ka për detyrë si operacion që të trajnoj trupat ukrainase për të dërguar pastaj në luftime pra në vitë frontit. Pra regrutët Ukrainas po trajnohen mes tjerash edhe nga pjestarë tonë që janë pjesë e grupit të instruktorëve në operacionin Interflex në Mbretërinë e Bashkuar. Dhe aty kisha rastin të takoj drejtuesit të ushtarak të operacionit Interflex, pra oficerët britanik, cilët than fjalët më të mira për performancën e lartë të instruktorëve tonë gjatë atyre aktiviteteve. Gjithashtu fjalë jashtëzakonisht të mira për performancën e tyre morra edhe nga vetë regrutët Ukrainas, cilët në ato momente kur vizitova trajnuheshin pikërisht nga instruktorët tonë. Ne jemi duke vazhdu pjesëmarrjen në operacionin Interflex dhe do të vazhdojmë edhe në periudhën në vazhdimsi dhe kjo ka ardhur si rezultat i kërkesës së Britanisë së Madhe që të mbajmë këta instruktorë si pjesë të operacionit Interflex. Po përveç këtyre, pjesëtarët tonë po vazhdojnë të tregojnë suksese edhe në aktivitete tjera trajnuese, por edhe në ushtrime dhe operacione të ndryshme. Gjithashtu kur flasim për mbështetjen për Ukrainën, është për të theksuar dhe fakti që tani më në vendin tonë jemi duke trajnuar gjeneratën e 5 të ushtarëve Ukrainas për fushën e Odezë dhe dëmenimit, dhe ky trajnim do të vazhdoj, ashtu siç do të vazhdoj edhe mbështetja politike dhe ushtarake për luftën për liri të popullit Ukrainas. Performanca është treguar në fushat të tjera, edhe në fushën e mbështetjes ushtarake për autoritetet civile. Jemi dëshmitar që gjatë vitit të kaluar një kontingent i Forcës së Sigurisë së Kosovës ka zbarkuar në Republikën e Turqisë me 6 shkurt për të rikuperuar, pra për të mbështetur autoritetet turke në kërkimin e personave të ngujuar në Gërmolla pas tërmetit katastrofal që ndodhi në juglindje të Turqisë. Edhe atje kemi marrë fjalët, pra kemi pranuar fjalët më të mira për gjithë performancën e pjesëtarëve të kërkim shpëtimit që kanë qenë pjesë e atij operacioni, por edhe më herët kemi pasur raste të kur pjesëtarët tonë kanë qenë shumë profesionistë dhe shumë të përkushtuar gjatë operacionit, siç ishte rasti i tërmetit në Shqipëri në vitin 2019, por dhe aktivitete tjera, si që është për shambull trajnimi, që qendra trajnuse e kërkim shpëtimit e Forcës së Sigurisë së Kosovës, e Gardës Kombëtare, po bënd për pjesëtarët e kërkim shpëtimit të vendeve të regionit, por dhe më gjerë. Në këtë aspekt është për të theksuar që në nëntor të vitit të kaluar, për herë të parë, Forca e Sigurisë së Kosovës, për instruktorët e saj, kanë realizuar trajnim me pagesë për trupat holandeze cilat u trajnuan në qendrën trajnuese të kërkim shpëtimit në Pomazoten. Pra është hera parë që ne kemi përfituar edhe financiarisht për një trajnimi që kemi ofruar për një vend të NATO-s, dhe kjo konsideroj që gjithashtu është arritje dhe rezultati
punës dhe personalizmit të pjesëtorëve të forcës së sigurisë së Kosovës. Ministria e Mbrojtjes po vazhdon të mbështetë trajnimin dhe edukimin e pjesëtorëve të forcës së sigurisë së Kosovës, si jashtë gjithashtu edhe brenda vendit. Në këtë aspekt ne jemi duke zhvilluar dhe kapacitete të mbrojtshme. Gjatë muajit gusht, ne për herë të parë kemi filluar realizimin e kursit bazë të këmbësorisë, kurs që deri më tash është realizuar në vende të ndryshme të botës, ku njësi tona, po mendoj, Forca Sigurisë Kosovës ka dërguar pjesëtar për edukim, por do të vazhdojmë edhe me kurse të tjera të rëndësishme me qëllim avancimin operacional të Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe zhvillimin individual të oficerëve, nën oficerëve dhe ushtarëve të Forcës së Sigurisë së Kosovës.